Përshëndetje të dashura. Sot do t'ju tregoj se si të pastrojmë divanin, të heqim njollat dhe të vi erë mirë. Edhe pse divani im nuk ka shumë njolla, por unë mund t'i hiqja me diçka tjetër dhe letë, por preferoj që her pas here, çdo 3-4 muaj, ta pastroj në mënyrë që të largohet dhe era që divani mban kur personat, njerëzit ulen. Kam bler të Rossmani, si që shikoni në video, këtë detergjent, që është për divanët, për dyshekët, për kariket, dhe do ta përdor. Si fillim, e heqim mbrojtësen e shishes, dhe filloj me furçën që ka vetë, të gjithë divanin e fërkojmë. Jo fort, letë, si që shikoni, vetëm e fërkojmë, mos të lëmë dhe të bosh. Divani do të laget prapë, por s'ka problem, sepse po të lëmë dyert hapur, brenda 2-3 orës do të thahet përsëri, sepse nuk ka marrë shumë lagështi. Si që shikoni, pa përdorur forcë, nuk ka nevoj fare për forcë, shikoni njolla që është aty. Dhe do të shikojmë dhe në fundë. E fërkojmë të gjithë. Vjen një herë shumë e mirë. Dhe unë tani që e kam mbaruar, kur hy në dhomë, ndjet e rafreski. Do ta lë të thahet dhe pastaj do t'i vendos mbrojtëset që unë kam vetëm për poshtë. Sepse kur jam me fëmijë, sado që të mos hanë në salon, po përsëri nuk e di si gjendet njolla. Pasi kemi mbaruar, tani marrim një peshqir të pastër, e lagim dhe e shtrydhim fort, të jetë i lagur, por jo i qullët shumë. Dhe pas e lëm 3 minuta me detergjentin që të veproj dhe pas 3 minuta me këtë përshqirin e lagur e fërkojmë komplet divanin përsëri. Divani im është gri dhe ato si nuanca më të zbardhura. Më shikoni se sa pisësh nga një anë, unë e kisha përdorur nga një anë dhe tani e ktheva dhe nga ana tjetër. Në kamera nuk duket shumë, por unë që e pash live ishte vërtet, shikoni në fund se sa pis. Nuk e mendoja që ishte kaq pis. Tani shikoni, njolla nuk duket më te vendi ku ishte. Është shtukur. Dhe divani në kamera duket në fakt më i zbardhur, por është pak më i errët dhe duket shumë i pastër se kur e ke bler sot në fakt.